שש מול מנושות שפושטית קיימות יואף רובה ואפיתה הם נצי שקור אומן גדל יופטיבוס שש ים טראפ דדוש דדוש שמחה Și-și n-a
kaloj jeta bash për bardu aman aman qysh na kaloj jeta bash për bardu Shesh moj, manu shoqe, kushtit ka idhnu Ju afrova dhe e pyta, emnin qysh e kon O me nga daj, ju këthi pusheshja Oh, dadush, dadush e më tha Sigur unë se të në këtëmosh Qka është të mundu Pse zbushesh Muj manu shoqe Kushti t'ka idhnu Ju afrova Dhe e fyta Emni qysh e kor O me nga dal Ju këti pusheshja Prav da dush Da dush e më tha E ti ma bonem zemrën prosh Da, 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 oj e da dosh O si kur unë s'na do në kërkosh Da, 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 oj e da dosh E ti ma bonem zemrën prosh Da, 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 oj e da dosh O si kur unë s'na do në kërkosh Aman, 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 aman O kush ma din halin që kam aman aman, aman aman O shumë e da shuroj aman Unë poroj matë mirën për gjithë shikueset e emisionit Një Kafe me Lavrin dhe ata cilët janë duke qëndruar vazhdimisht me ne Faleminderit edhe njerë e Hotel Therandës ku jemi duke realizuar emisionin Një Kafe me Labin prej një pjesë tjetër, po kalojmë kështu vazhdimisht. Faleminderit për mundësinë dhe për kushtet, për gjitha këto cilat na ofroj, por gjithashtu duke mos haruar sepse edhe ju që na shikoni dhe doni të vini ta përjetoni dhe t'jeni pjesë e Prizrenit, mund të vini ta shijoni edhe këtë hotel i cili gjendet po në zemër të Prizrenit. Gjitha kushtet i kishet, qoftë nëse dëshironi për me flajt komoditet, rahati, qetësi, po e hape dritarën e shetë gjithë Prizrenin e bukur. Kështu që faleminderit edhe njëherë. E dëgjuam këngët, e dëgjuam atmosferën në anën tjetër të cilën e krijoi dhe ju e pritni pa durim tani këto momente. Është Mark Marku tani këto momente bashkë me mua. Kam kënaqësinë që je pjesë e misionit Një Kafe me Labin. Faleminderit gjithashtu, kam kënaqësinë. Marr Marku Zagreb këndoj, vjen Prizren 2012-ën edhe artisti i vitit shpallësh, pikërisht nga qyteti i Prizrenit. Kështu që pyetja ime për Prizrenin është, se zakonisht nuk muj, po u do prej se cilit, do më thonë, mësaferit që po ju parashtoj sot pyetja, a e dëshpru në i herë për Prizrenit? Kisha ndosh me ndërlidh një
unë nuk e ndeshkoj. Edhe dëshpërimin dhe gëzimin. Jo, ka edhe dëshpërimin dhe gëzimin, po unë pasi që po jetoj jashtë edhe ka qenë një kohë një fazë kur ju mërzit shumë, edhe njëherë më pat vetë një shok tha, çapo të mundon. Thash shoku kur gjë nuk isha dash, thash të premt, thash me vesh me një thash 12 orë turre këmbonat, thash edhe 1 orë thash me një ezani, thash në përshadërvan të thirr, thash edhe isha kënaq. Domethënë jam shumë shëtit edhe një për njerëz që më dëshpëru kur në Prizren. Edhe besoj se gjithë kudo që kom jetuar pleçniku më këtu këtu. Okej. Okay. Un nuk po ta bëj pyetjen a e kishë ndru Prizrenin me diçka tjetër se e ke ndru fakt Prizrenin. E kom ndruar për shkak shkollës. Vetë për shkak shkollës. Kështu që kur ta përfundon shkollën kthehesh prapë Prizren? Normal, kom këtu në Kosovë tash, në Prizren, në Prishtinë. Ku të na qënë puna. Okej, okay, qëka mungon të për Prizrenit? Të ne se përmende pak pare ato kombonat edhe pjesën e zonit, po në anën tjetër, qëka të mungon kështu? Atje, qëka nuk gjenë? Së kam shoshni, atje, së shoshni se kam këtu të feminis, nuk e kam kërkon. Në më thonë këtu, unë më më koni një uftën sa Michael Jacksoni, kur të vi këtu apet, se apet kënë kome qeni njëjti për ta. Ta. Në më thonë, ata e din shera që i komboj, i din të mira që i komboj, i din krejt. Kur të vjen Prizren edhe hynë Prizren, qka, ku shkon mas pari? Mas pari, nëse nuk shkoj tash ka autostrada, atër nolja në Bashdarone edhe hon një Pleskavicë. Një Pleskavicë, kështë që qebapa të Prizrenit. Nëse vi apet në shona në kome edhe pip, shkoj dhe një shpje. Sa muni me së gjokë i Prizrenit. Nëse së gjokë bashkë s'kom qëtë. Po, interesant. E di që u bon, sa vite u bon që je duke punu, duke realizu, duke këndu, po vlerësohesh shumë, e si do mas vlerësohesh në Zagreb. Ki me ndu në njëre për më këtu edhe me bo karierën ta mund që shduhet në Kosovë? Po në fakt, unë veç qëmë një pjesë të kohës e më të kalu shumë në Kosovë. Tash më kam bo një muaj gjysë dy që jëmë të në kohë në Kosovë, edhe mujë me thonë që ja lasëm kalim krytë, dhe më thonë jëmë të uknaqë. Je të uknaqë. Po. E kemi pa dhe më thonë videoklipin e fundit që në ke realizu, e ki pas premierë edhe tek emisioni Bonbon, por je duke për në gjëra tjera, je duke për në këngë tjera. Po, se cili artist për pos punës, për pos koncerteve, du të me pas edhe këngë. Unë e kom cekë edhe ma erë që i tonë kohën jëmë të shkrujtë, e kom gjithë vetën edhe si kantë autor, mirë po ta shpritët në stilin e pranverës, ose dikon ka fillimi marsit, ose fundi marsit, nuk e di tash, mos japë në i datë, ose të pasakt, besoj që kom e pas edhe një këngë tjetër. Edhe një këngë tjetër. Ki me ndu për sezon dverës, e pa më të këndu live atë edhe këngë populore. Ki me ndu për sezon darsmave që ka darsma shumë Kosovë? Verës zakonisht mortohën shumë. Po në fakt, për mu se kanë ditë që nuk e din e ndë kërkush që unë nuk dy edhe muzikë populore Shqipë. Edhe së më kanë dohë kur me më të regu drejtë me më thirë. Për pos që i kom pas në Zvicër koncerte, edhe aty më kanë thirë si pop këngëtare, mas në ju dash më këtu më dhe populore. Kështu që është një gjë e bukur, po të shohin këtu. Tash vazhdojnë ato thirjet, a ka mundësi i dartë më në martona me që datë, kom që të restë. Po, ka mundësi. Marko, nusën Prizrenit, a Zagrebit? Jo, me qef Prizrenit, është pasi morë veç të dy shembuj, unë me qef Shqiptare. Me qef Shqiptare. Po, ta shpedia për veç Zagrebit? Shqiptare Zagrebit. Shqiptare? Shqiptare. Po. Shqiptare. Kur e gjenë një të bukur në Zagreb, bire të të pinu i Shqadërbanit dhe ma sa ndi bo të Prizrenit. Valla, s'po vinë. Nuk po vinë. Për që asaj po tutën. Endë s'ka rogë dash një jarë, a? Ja, njërë për njërë. Jo? Ja, okej. Qaj është? Në shkollë fillore, e thërë për para në roke. Gjdo të djohë. Zakonisht, e dim që Prizreni ka manifestimet shumë. Ka manifestimet që datë organizohen. Sa e i gatshëm për me ja kontributin nëse të ftojnë? Po flisë një kuadrë qytetit? Për gjithësi, do më të në kuadrë qytetit, gjithë shkatë, për shambull dita shlirimit Prizrenit, qoftë edhe përvjetori tash që është nesër, vishë i bjanë 17 shkurti, pavarësisë. Është obligim moral edhe obligim profesional, që se cili artist me marë pjesë, sidomos, pasi që me edhe jem përgjellë artisti vitit, prej kryetorit Ramadan Muja në fund vitit 2019, edhe unë mënojë që është obligimi se cilit këngëtore, edhe unë e kësha përmbush atë obligimi.
Po ndalna tash tek Prizreni, çka duket ty Prizreni i bukur kur është fut mesin e nond vendeve më të bukura në botë? Çka duket ty? Çka, nëse të vjen ty dikush prej Zagrebit, ku e kishe qenë më sporti? Të marë parasysh që shumicën e shokëve i kam sportista, pas që edhe vetë jam sportist, me të vërtet e kemi një stazë bukur në duke 20 km apo 12 km në kampon. Prej Marashit lidhet me Kala edhe zbret në qytet. Po. Edhe mase kur zbret në qytet shkohesh te shkolla muzikës, aty ku kam qenë në shkollë, domethënë me kallzu pak historinë tem ku kam shëtit me shokë, çështo. Kështu se ka vende ku mjem të bukura, ka gjana të bukura për. Po ka edhe këtu në Prizren i thonë Bogaz, domethënë rrugë pa dalje. Po. Edhe si rrugë pa dalje që më vonë shkut. Në natën e rrugës, ha. Mi që më kallzove me ina i rrugë, më zbedit me dalje. Më shumë kërcë. Mark, un po të falenderoj për zëmërsisht, faleminderit shumë që je pjesë e emisionit Një kafe me Labin sot, pjesë e emisionit Një kafe në Prizren. Faleminderit shumë, edhe për teje. Inshallah, për të mira puna, edhe shihem prap. Shihem prap. Okej. Okay.